Masa dëbore që bie nga çati të ndërtesave në lindjen e largët të Rusisë kanë vrarë 2 persona, thanë autoritetet të njëjtën duke shpallur një gjendje emergjence, ndërsa një stuhi e madhe dëbore përfshiu rajonin. Imazhet treguan grumbuj të mëdhenj dëbore që arrinin deri në katin e 2 të ndërtesave dhe njerëz që gërmonin nëpër rrugë, ndërsa bora mbulonte makinat nga të dyja anët. Edhe pse dëbora e madhe nuk është e pazakontë në Kamchatka, një gadishull në lindjen e largët të Rusisë që shtrihet drejt Japonisë, intensiteti i pazakontë të stuhisë e kalon qytetin kryesor të rajonit pjesërisht të paralizuar. Më rekomanduan ta shpallja situatën një emergjencë lokale për shkak të situatës së vështirë që ka rezultuar edhe në 2 viktima dhe e mora këtë vendim, tha kryetari i Bashkisë së Kryeqytetit rajonal Petropavlovsk-Kamchatski, Yevgeni Beliaev, në Telegram. Shkollat janë mbyllur dhe bizneset kanë kaluar në punë në distancë. Mediat lokale raportojnë se banorët e qytetit ankoheshin se dyqaneve po mbaronte buka, vezët dhe qumështi. Vështirësitë janë thjesht logjistike dhe rrjedhin nga kufizimet e udhëtimit. Dërgesat po rifillojnë gradualisht, ndërsa rrugët pastrohen, tha një tjetër zyrtar lokal. Autoritetet fajsuan kompanitë e pastrimit për mos heqjen e shpejtë të borës dhe akullit të grumbulluar nëpër çati, duke thënë se kjo kishte shkaktuar vdekjet.